Tenderat e zhvilluar nga Bashkia e Tiranës apo institucionet që ajo ka në varësi vijojnë të sinjalizohen si një shqetësim për mënyrën se si janë përzgjedhur kompanitë fituese. Ashtu siç është konstatuar shpesh në Bashkinë e drejtuar nga Erjon Veliaj dhe vartësit e tij, kanë zgjedhur që në prokurime të mungoj konkurenca pasi në shumicën e rasteve merr pjesë vetëm një firmë, por edhe nëse ka më shumë përzgjedhja është selektive. Në i fundit është regjistruar në drejtorinë e përgjithshme të taksave dhe tarifave vendore drejtuar nga Arli Naska. Ai ka skualifikuar konkurentët dhe ka shpallur fitues ofertën më të lartë. Bëhet fjalë për shërbimin e printimit të faturave të taksave dhe tarifave vendore që paguajnë bizneset. Sipas të dhënave të publikuara në faqen e Agjencisë së Prokurimeve Publike, Drejtoria e Taksave në Bashki për shërbimin e printimit të njoftim detyrimeve për gjatë këtij viti kishte përcaktuar fondin limit 6.6 milion lek. Ndonse interes shfaqën tre kompani, dy prej tyre u skualifikuan me argumentin se nuk përmbushnin kërkesat. Kompanitë përjashtuara ishin dhe ato me ofertën më të ulët. Një institucion i drejtuar nga Naska ka përzgjedhur fitues të kontratës Alp Design PSP SHPK me ofertën 6.5 milion lek, pra thuajse sa fondi limit. As në këtë rast nuk ka munguar sinjalizimi kuq nga Open Data, e cila ngresh shqetësim procedurën e ndjekur me largimin nga gara të dy subjekteve pjesëmarrëse. Në fakt, kjo kompani që nga viti 2016 rezulton fituese 18 procedurave nga 19 që ka marrë pjesë. Shuma e prokuruar drejt Alp Design PSP SHPK nga Bashkia e Kryeqytetit arrin në 120.9 milion lek të reja pa TVSH. Mungesa e konkurrencës apo skualifikimi i të gjithë operatorëve ekonomik përveç fituesit është sjellë në vëmendje dhe më herët nga Open Data në këto procedura. Forma të tilla të përzgjedhjes së fituesit në procedura tenderuese janë ngritur shpesh si shqetësim në media dhe janë kritikuar dhe nga APP apo institucionet ndërkombëtare. Megjithatë, SPAK apo KLSH nuk ka nisur ende asnjë hetim.